Njeri ishte shumë e dashuruar me Bardhin dhe aq e dashuruar ishte sa thoshte ndoshta në një tjetër jetë. Do ishim bashkë? Në të dy po, betohem, e ke video këtë po. Ashtu? Ta dëgjova, ajo i thoshte këti personalisht që sa i mirë je, si e ke erotik, kemi feeling. Ora ishte i biset. Ke një erotik gjithë natën. Gjithë natën e kemi parë me thënë të drejtën, të ca video që kanë qarkulluar. Sinqerisht, unë meri në pash, kur se kësha patë artikuloj aq qartë, aq pastër, aq e sigurt në ato që thoshte. E adhuronte Bardhin, shpresonte në një rinkarnim tjetër, në një botë tjetër që ajo të mund kishte i shans me të. Sinqerisht ishte në limitet e qesharakes, në sensin që s'ka ndaj gjë shumë mirë, ndjenja le të shprehen, qofshin këto edhe të pa logjikshme. Unë jam, më vjen mirë kur shoh njerëz që i shprehin.